Ju përshëndes të gjithëve shikues të ABC News, unë jam Fabiola Hoxha, mi bashkë në hapësirën Newsar për të njohur me zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Nisim më një herë, ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është liruar nga qelia dhe pjesën tjetër të dënimit, një vit e 8 muaj burg, ai do ta shlyen në shtëpi. Gjykata e mori këtë vendim për shkak të sjelljes së tij të mirë gjatë qëndrimit në burg, por edhe për një arsye tjetër, sepse ai duhet të rrisë fëmijët për shkak të gjendjes shëndetësore të bashkëshortes. Ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është liruar nga qelia. Gjykata e Elbasanit vendosi që pjesën e mbetur të dënimit ta vuajë në shtëpi dhe jo në qelinë e burgut të Kosovës në Lushnjë. Sipas vendimit të dhënë nga gjyqtarja Matilda Fetau, ish ministri do të qëndrojë në arrest shtëpiak për një vit e 8 muaj dhe 15 ditë që i kanë mbetur nga dënimi. Avokati i Tahirit, Max Haxhia, tha se ish ministri plotson 5 kushtet për dënim alternativ. Ndër të tjera, sipas avokatit, bashkëshortja e Tahirit është e stëmur dhe nuk mund të kujdeset për fëmijët. Vepra për cilën është dënuar kërkuesi duhet të jetë e rrezikshmëritë të ulës shoqërore, kuptohet që është dënuar për përdorim detyre. Vetë personit paraqes rrezikshmëri shoqërore të ulët, kuptohet që ministri i Brendshëm në këtë rast s'mund të pretendohet që ka rrezikshmëri. Ti ke ngelur më pak se 2 vjet, ke fëmijë të mitur në ngarkim, bashkëshortja e Sajmir Tahirit, luan nga një sëmundje e cila është dhe kongresor është arritur me aktin e ekspertimit mjekoligjor, të jetë në pamundësi për të shërbyer fëmijëve. Gjatë periudhës së arrestit shtëpiak, Tahiri do të lejohet të largohet nga banesa për nevoja të posaçme. Kushtet janë përcaktuar që do mbaj lidhje me shërbimin e provës, për plotësimin e nevojave familjare, për arsimimin, për kujdesin për fëmijët, për shkollimin e tyre, për kujdesin shëndetësor ndaj bashortës. Tahiri ishte dënuar me 3 vite e 4 muaj burg për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Pasimi mosveprime lejoi kultivimin dhe trafikimin e kanabisit. Gjatë kohës që mbante postin e ministrit të Brendshëm, Tahiri u vunën hetim në vitin 2017, në ndyshime sa i kishte lidhje me një grup kriminal të drejtuar nga vëllezrit Habilaj, të akuzuar për trafik lëndësh narkotike drejt Italisë. Dhe pas lirimit, ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri pritet të drejtohet banesës së tij. Ne do të shohim në këtë moment nëse ai ka mbërritur atje, pasi ndodhet kolegja Xhensila Kodra për të na raportuar drejt për drejt. Xhensila, të përshëndes, a ka mbërritur zoti Tahiri në banesën e tij? Përshëndetje Fabiola, prej më shumë se 30 minuta, ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri la qelinë e burgut në burgun e Kosovës në Lushnjë, por deri në këtë moment që ne flasim, nuk është vërejtur dhe nuk kam vërejtur ende në banesën e tij. Zyrtarisht, ne ndodhemi në banesën që zyrtarisht zoti Tahiri, ish ministri i Brendshëm, ka lënë edhe në vendimin e gjykatës që është rruga Kodra e Diellit, pallati numër 3 këtu në kryeqytet. Pritet për të parë nëse do të ketë një hyrje nga hyrja kryesore e pallatit apo nga garazhi, duke qenë se është i shoqëruar që pas daljes nga qelitë e burgut në burgun e Kosovës së Lushnjës, ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri shoqërohet me një patrull të policisë së shtetit. Por ndërkohë pritet për të parë nëse do të jetë kjo banesa që zyrtarisht ka lënë edhe në vendimin e gjykatës ku do të shlyej dënimin tjetër të mbetur atë me një vit e 8 muaj burg, por që do ta shlyej në qëndrim në shtëpi. Dhe nga ana tjetër, ne në fakt kemi folur me disa prej banorëve në këtë zonë, të cilët kanë pohuar që prej disa muajsh që pas arrestimit të zotit Tahirit nuk kanë parë lëvizje të familjarëve të tij si bashkëshortes apo dhe të afërmve të tij, dhe kjo ngre pikpyetje kontemi nëse do të jetë vërtet kjo banesa që zyrtarisht ka si adresë të lënë edhe në vendimin e gjykatës, apo të ka një ambient tjetër se ku do të shlyej pjesën e mbetur të dënimit. Gjithsesi, jemi në pritje për të parë nëse do të mbërrit pikërisht në këtë banesë ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri apo jo. Por të paktën deri më tani nuk kemi vënë re lëvizje të apo një mbërritje mund të themi të ish ministrit të Brendshëm. Gjeni një sqarim, zoti Tahiri ka me detyrim ligjor që ta kryej dënimin e mbetur në këtë banesë? Specifikisht në këtë banesë? Nuk i lejohet të kalojë në banesë tjetër? Ato janë çështje procedurale të cilat pritet për të parë se si do të jenë të vendosura në fakt në vendimin e zbardhur të gjykatës së Elbasanit që vendosi ta lirojë me kusht ish ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri për pjesën e mbetur të dënimit. Por zyrtarisht në vendimin e gjykatës thuhet se
pjesa e mbetur e dënimit, konkretisht ai e burgimit, ajo e një vit e 8 muaj dhe 15 dit, duhet ta vuaj me qëndrim në shtëpi në adresën e banimit, rruga Kodra e Diellit, pallati numër 3 në qarkun e Tiranës, në bashkinë e Tiranës. Zyrtarisht është kjo adresa, por në bazë edhe të procedurave pritet për të parë nëse do të ketë një adresë tjetër ku mund të qëndroj zoti Tahiri apo jo, por zyrtarisht sipas të dhënave që ka lënë edhe në vendimin e gjykatës apo mund të themi edhe në të dhënat që ka lënë me shërbimin e provës aty ku duhet mbaj tashmë kontaktet ish-ministri i Brendshëm, zyrtarisht është kjo banesë në zonën e njohur si Kodra e Diellit. Xhenit, falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë. Ndërkaq, Sali Berisha thot se Sajmir Tahirin e liroi Edi Rama, kjo sipas Berishës ka ardhur sepse Tahiri ka bërë presion Ramës nga burgu. Me urdhër të Edi Ramës, me ultimatum që Tahiri i çoi Edi Ramës se është durim, dite e fundit e durimit, për ndryshe do zbërthej të gjitha lidhjet kriminale të Olsit dhe të Edit me bandat nga Meksika, gjerë në Afrikë të Jugut e me radhë në radhë. Kështu që është një urdhër direkt i Edi Ramës, Sajmir Tahiri ja dha këtë paralajmërim botrisht dhe zyrtarisht që në qoftë se unë do të ditë të mbrohem, i kini parasysh deklaratat e ti, dhe më në fund ai arriti ta mposhtë Edi Ramën, i cili tani është i ngërthyer në aferën me Gonigal. Kemi kaluar të zhvillimet në Kosovë. Albin Kurti është përballur ditën e sotme me thirrjen e krerëve të opozitës pas krizës në veri. Haradina e ka akuzuar për tradhti kombëtare, LDK e quan atë një menaxher të keq krizash, ndërsa PDK e akuzon si frikacak që u tërhoq përballë presionit të ndërkombëtarëve. Të gjitha akuzojnë se po prish raportet e Kosovës me Amerikën. Personat e maskuar që ishin pjesë e protestës së dhunshme zveçan janë Nikola Agjic, ka hedhur koktej Molotovi në zveçan dhe është pjestar i organizatës kriminale serbe Severna Brigada. Milan Zhivković, po ashtu pjestarit njëjtës organizot. Danilo Krivokapić, Jovica Lazović, Nikola Radomirović, Vëlëzrit Stefan dhe Dejan Nedeljković. Kjo organizat kriminale në rrjetet sociale ka postuar lajm që pjestar të grupit mercenar rus Wagner kanë arritur në Kosovë. Po ashtu i njohur për lidhjet e ti me këtë grup paramilitar rus është edhe Damjan Knežević, i cili e drejton organizatën djathtiste Patrollat e Popullit Narodne Patrolle. Edhe ky ka paralajmëruar ardhjen e një grupi prej 50 personave nga Serbia në Kosovë. A din kush i ka pri bondave që i kanë bërë sulmin kundër shqiptarëve? Heroja Albin Kurtit Oliver Ivanoviçi. Oliver Ivanoviçi o kon ai që i ka koordinu me rrujët e Urës e me kriminel sërb vrasjet e shqiptarëve edhe përndjekin e tyne. Unë e jëmë kon në tonë, kërë nuk ka mujtë me qenë fatkecisht. Po Oliver Ivanoviçin që sëd i thurë e logje, që e shpol hero, se kjo është qlirimtari sërbëve, në kalzoj, kjo ka me qliru komunitetin sërbën veri, aty kanë qenë. Qëtë si, ju lutëm. Lej palavra, zëtëni. Mirë po me dëgju kriministrin e Kosovës, kur fletë për bondat kriminale, që janë veri, vazhdojnë me qenë veri, dhe nuk gëzën me morë asë një veprim dhe tyne. Qfar mesaj është për ta? Qfar mesaj është për ta? Me thonë që ne dim kush jeni, po thjesht nuk gëzën me morë asë një veprim, kjo është e të mërshme. Kjo është skandaloze. Të shumë t'jen ata të cilët praninë e forcat policisë e kanë quajtur si hyrje me forcë në ndërtesë. Nuk ka nevojë ta quajmë hyrje me forcë në ndërtesë. Sepse ajo ndërtesë është Republikës Kosovës. Nuk hyn policia me forcë në ndërtesë vetë. Nuk hyn kryetari i komunës me forcë në ndërtesë vetë. Ajo është zyrja e tij. Ka elemente tradhtisë mashtrimi i Kurtit. Ashtu si dikur, i mashtron të shtreshat e varfra, e i mashtron të pushumt, e i mashtron të papun,
e të gjithë tjerët, kryeministri Kurti po vazhdon me provu me mashtrue edhe alatet e sigurisë. Kryeministri Kurti, duke i sotmi, po dikur udhëheqësve të vendosjes, kanë gjallë, ka kriju, ka mbjell, mosbesim të mbrendshëm. Pra gjithë kohën e ka ushqy një mosbesim në çdo proces, në çdo institucion, në çdo palë. Në vazhdimësi e ka kultivu një mosbesim në alatet e Kosovës, veçanërisht në ata të sigurisë dhe në garantin tonë kryesor të sigurisë që është Amerika. Nuk e dija e ke pos me bo autonomin, po në qatë rrugje të shku. Qëllimin me qliru sërb ta kuptum, urime, suksese, të rrujmë shumë fatë. A më qka ke arrit dhe rishtashti është përveç rëzikimit raportëve me alat e shkatërove i migjin e Kosovës. Në kejt media ndërkomtore jem të dollë si votër e luftës mas 20 vjetë. E ke reduktu sovranitetin dhe ambisin e Kosovës në tri ndërtesa. A je ma shumë sovran me mojt atë osoku kërna tjenë Leposavec, a me morë pjesë në stërvitin u shtaroket natës. Cili është sovranitet maj madhë? Në një situatë të pa menduar më parë, të pa precedent e gjithësësit të rallë, Kosova ende vazhdo në sulmot për këtyre bandave, e kryeministri Kosovës është në sulm fatkeq, ndaj miqve aljatëve tonë ndërkëmtarë. Kjo është gjendja sëtë. Si rrjedhoj, pra, Kosova ka përfunduar e përballur me tension, e pavësi për të ushtruar detyrat bazike kushtetuese, të kryetarëve zgjedhur në mënyrë demokratike, në veri, po ka përfunduar dhe me dënim, sankcione e penalizim ndërkëmtarë. Albin Kurti po kthehet si Enver Hoxha, po izolon Kosovën nga komuniteti ndërkombëtar dhe po e çon atë drejt një përplasje të fortë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo akuzë ka ardhur nga ish këshilltari i presidentit Hashim Thaçi, Artan Berhami, thotë se Kurti duhet të tërhiqet, ndërsa opozita të bashkohet për të larguar Kurtin. Artan Berhami, ish këshilltari Hashim Thaçi, thotë se Kurti me atë që po bën në feri po ecën në tet të çmendurisë. Gjatë intervistës në ABC News, Berhami tha se Kurti do ta konkuronte Enver Hoxhën më mirë se kushto tjetër. Në fakt, Republika e Kosovës, populli i Kosovës është në fakt që Zoti Kurti nuk ka jetu në vitet e 50-ta dhe 60-ta, sepse do ta konkuronte Enver Hoxhën më mirë se në çdo njëri tjetër. Dhe përmes teknikave të manipulimit, ajo është menduar që këtë diskurs, këtë debat politik në Kosovë, ta shëndroj si me balafaqin dhe njëtë Kosovës dhe Sërbis, por në veri asli herë nuk është balafaqu Kosova dhe Sërbia që nga vitin 1999, kur ati ishte u që kreja dhe nane tjetër në dhe Shqibici. Balafaqin në në veri në Kosovë që të mund ka qenë i balafaqin në dërmjet Republikës e Kosovës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe tani kemi një kërëmisën me cili po ecë politikisht në tetë të qmendurisë, duke u kacafytur, duke u konfrontuar me aleatin e vetëm të besushëm të Kosovë që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kjo është, përveç që është e rrezikshme, është e papranueshme. Ish këshilltari i Thaçit tha se konflikti që Kurti po krijon me ndërkombëtarët ka zgjuar më në fund edhe opozitën. Behrami e quajti Kurtin babain e viktimizimit. Në fakt, kryeministri Kurti, duke u konfrontuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka prek në një temë e cila është shumë e ndjeshme për qytetarët e Republikës e Kosovës dhe në një mënyrë e ka zgju opozitën, sepse një kërcënim i tillë është i paimagjinueshëm. Pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kosova e ka vështirë me shtri sovranitetin në Prizren, e lërëmon në veriun e Kosovës. Sa i takon mocionit, unë besoj që nuk është ndonjë ide e mirë që Zoti Kurti të rrëzohet, me që ajo është babai i viktimizimit dhe përmes viktimizimit ajo ka ndërtuar që të karrierën e tij politike. Behrami tha gjithashtu se në veri duhet të mbahen zgjedhjet të reja si e vetmja mënyrë për të qetësuar situatën dhe për të vijuar dialogun Kosovë-Serbi. Presidenti Avjosa Osmani ka shpjeguar si shkëmbim pikpamjes takimin e saj me Vučić, por ajo ka akuzuar atë se ka shkelur 8 herë marrëveshjen e orit dhe se Serbia duhet t'i kthehet zbatimit të saj. Osmani thotë se Prishtina është gati për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në veri të vendit dhe serbët të zgjedhin kështu kryetarët e tyre, por pavarësisht se në fjalën e saj nuk kanë munguar sulme ndaj Vučić, gjuha e saj e përdorur gjatë 24 orëve të fundit, duket se ka kthyer atë në pikën e kontaktit për negociata mes Prishtinës dhe Beogradit.
Dialogu mes Kosovës dhe Serbis do të vazhdoj të zhvillohet në Bruxelles, midis kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Aleksandar Vučić. Nga Kishnjevi i Moldavis, presidenti Avjos Osmani sqaroi se ajo zhvilloi takimin me homologun serb për të shkëmbyer pikpamjet në lidhje me tensionet në veri të vendit dhe jo për të negociuar. Takim që është zhvilluar pas këmbgulljes nga shumica e liderëve europian. We had no plans to meet with President Vučić today. Nuk kisha asnjë plan të takohesha me Vučić. Sigurisht dialogu në mes Kosovës dhe Serbisë është i vazhdueshëm në Bruxelles. Ky takim, i cili ishte një takim me insistimin e presidentit Macron dhe kancelarit Scholz, kërkesat e tyre të cilën e respektova duke qenë se janë disa nga aleatët tanë më të afërt, nuk ishte një takim negocues, por një shkëmbim pikpamjesh. Mund të them se Vučić shkëmbeu pamjet, ai vajtonte dhe ankohej, e sigurisht nuk tregonte të vërtetën që është një virtyt i tij duke qenë ministri i propagandës Milotevic. Por duke u ndalur te kërkesa e zyrtarëve të lartë për të zhvilluar sërish zgjedhje në katër komunat e veriut, Osmani u shpreh pro duke zbatuar kushtetutën. Of course, ne po e konsiderojmë kërkesën e ndërkombëtarëve që do zhvillohen sërish zgjedhjet. Kjo do të thotë se serbët lokal që përmbajnë 80% të listave të votuesve mund të nënshkruajnë një peticion dhe përmes tij mund të zhvillojnë një tjetër proces. Ne jemi gati të ndjekim ligjin. Është një mënyrë shumë e thjeshtë dhe demokratike. Gjatë takimit tre palësh, Vučić dhe pale europiane, kërkesa Osmanit ishte tërheqja e grupeve që ajo i quan kriminale dhe zbatimi i marrëveshjes që Kosova dhe Serbia kanë dakordsuar në Ohër. Çka është kritike në këtë pikë është që Serbia të ndalojë mbështetjen e këtyre grupeve kriminale që po shkaktojnë pjesën më të madhe të problemeve në veri dhe përtej rajonit, dhe kjo është një parakusht që do ketë një deskalim të situatës. Dhe së dyti, zbatimi i plot i marrëveshjes e arritur në Ohër, sepse Vučić ka thënë vazhdimisht se nuk ka ndërmend ta implementojë. Ai e ka shkelur spaku 8 herë dhe për këtë është kritike të kemi një mesazh të qartë nga BE. Policia arreston një 66-vjeçar në Lezhë, i cili prodhonte mina me telekomand dhe dyshohej se u arshiste grupeve kriminale. 66-vjeçarit ju gjetën 3 mina me telekomand, 2 armë zjarri, 40 kallëp tritol, 10 kapsola detonator, si edhe mira fishek luftarak. Mina me telekomand, armë zjarri, kallëp tritoli, kapsola e fishek. Këto janë pamjet e arsenalit të armëve që zbuloi policia e Lezhës në bashkëpunim me atë të Dibrës në banesën e Qemal Ajazit. 66-vjeçari banues në Arremoll të Lurës u arrestua në kuadër të operacionit Amonex. Sipas uniformave blu, ai prodhonte mina me telekomand, siguronte municion të konsiderueshëm luftarak dhe më pas u ashiste grupeve kriminale në qarkun e Lezhës, të cilët i përdornin për krime. 66-vjeçari nuk rezulton me precedent të mëparshëm penal. A ishte prej 2 javësh në përgjim nga policia, pas informacioneve të marra në rrugë operative. Burime nga grupi hetimor thonë se destinacioni municioneve të prodhuara nga Qemal Ajazi ishte mirëdita. Për këtë arsye, policia ka vënë në vëzhgim disa persona në këtë zonë, të cilët dyshohet se blenin mina me armë nga 66-vjeçari. Policia ka sekuestruar 3 mina me telekomand, 2 armë zjarri, 40 kallëp tritoli, 25 kapsola detonatore, 25 krora me fishek dhe rreth 2200 fishek luftarak. Strukturat policore po vjojnë veprimet e thelluara hetimore, me qëllim zbardhjen dhe dokumentimin e plot të kësaj veprimtarie kriminale, identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të implikuar në këtë rast. Një ngjarje e rëndë ndodhi në Shijak gjatë natës, ku një person është qelluar 3 herë me armë zjarri në sy të bashkëshortes dhe fëmijës së tij. Gjithçka ndodhi pas një sherrri mes 2 personave, ndërsa autori është identifikuar dhe shpallur në kërkim. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e sentës rreth orës 22 në lagjën popullore në Shijak, ku 38-vjeçari Ervis Hodo ka qelluar 3 herë me pistolet 50-vjeçarin Ardian Cyrpja. Ky i fundit ka mbetur i plagosur rënd dhe në moment në ngjarjes ishte nën shoqërinë e bashkëshortes dhe fëmijës së tij. Zanafila e konfliktit midis Hodos dhe Cyrbjes kishte nisur pak orë më parë në një lokal në Shijak. Ata janë zënë fillimisht aty, por janë ndarë nga persona të tjerë që ndodheshin prezent. Më pas 38-vjeçari ka marrë armën dhe e ka pritur 50-vjeçarin në afërsi të shtëpisë së tij ku dhe e ka qelluar 3 herë. Plumbat e kanë prekur në bark, në ije dhe afër zemrës. Në këtë moment, ka ndërhyrë bashkëshortja e 50-vjeçarit e cila e ka lutur të mos qëlloj më. Ervis Hodo është lerguar pas ngjarjes, ndërsa policia është vënë në kërkim të tij.
Dërko 50 vjeçari i cili mbeti i plagosur ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Ai ishte person me precedent të mëparshëm penal pasi ka plagosur disa vite më parë një person me thik. Depozitat në euro vazhdojnë të rriten në banka dhe vetëm në muajin prill u futën në sistem së paku 100 milion euro. Në bankat e nivelit të dytë, shqiptarët kanë depozituar 6.5 miliard euro. Ndërkaq, sot shkëmbimi i euros ka rënë nën nivelin e 109 lekëve. Shqiptarët kanë shtuar kursimet e tyre në monedhën europiane. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se gjatë muajit prill, depozitat në total arritën vlerën e 6.5 miliard eurove. Rritja është konsiderueshme dhe vlerësohet me gati 16% më shumë në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërsa në krahasim me muajin mars të këtij viti, depozitat në monedhën europiane u shtuan me 73 milion euro. Në 4 muaj rezultoi 180 milion euro më tepër. Ndikim në rritjen e depozitave ka dhënë edhe rritja e normave të interesit nga Banka Qendrore Europiane, çka ndikon direkt në rritjen e fitimeve. Kursimet në euro janë shtuar si nga bizneset ashtu edhe nga individët. Kjo tendencë reflekton edhe prurjet e mëdha të eurove në tregun valutor. Gjithashtu këto statistika janë edhe një shenjë që flukset e monedhës europiane po kalojnë më së tepërmi nëpërmjet kanaleve zyrtare. Aktualisht një euro po këmbehet me 108.73 lek, duke prekur rekordet të reja kundrejt monedhës shqiptare lekut. Pavarësisht masave të mara, rritja e depozitave në euro dhe zhvlerësimi i kësaj monede janë tregues se ekonomia shqiptare po shkon drejt euroizimit. Dobësimi ndjeshëm i euros ndaj lekut po jep efekte të shpejta në uljen e inflacionit në vend, ndërkohë ata që preken më së tepërmi nga kjo situatë janë eksportuesit, të cilët do të marrin më pak fitime nga ato që kanë planifikuar. I Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i ka dhënë Chelsea-n e Tiranës presidentes hungarisë, e cila po zhvillon një vizitë zyrtare në Shqipëri, ndërkohë Bashkia e Tiranës i ka dhuruar 100.000 euro zonave të përmbytura në Itali. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i dha Chelsea-n e qytetit presidentes së Hungarisë Katalin Novak, e cila po zhvillon një vizitë zyrtare në vendin ton. Tem bisede me styre ishte forcimi bashkëpunimit mes dy vendeve. Hungaria ka qenë një mike e Shqipërisë prej shekush dhe sado që e dua historinë të kthesh kokën nga e kaluara të frymëzon, por nuk flet shumë për të ardhmen. Ajo që flet më shumë për të ardhmen është ajo që ne do të bëjmë tani, ajo që do të bëni me kompanitë hungareze, ajo që do të bëni me mbështetjen teknike hungareze për ujin dhe me miq të mrekullueshëm si ju. Ndaj le të jemi miq të mëdhenj të historisë, por le ta farkëtojmë historinë së bashku për 500 vitet e ardhshme. Në emër të qytetit të Tiranës do doja t'ju dhuroja Chelsea-n e qytetit dhe konsiderojeni Tiranën si shtëpinë tuaj të re. Presidenti Novak vlerësoi mikpritjen dhe ftoi kryetarin e Bashkisë Veliaj për vizitë në vendin e saj. Ne hungarezët njihemi si njerëz të gjallë dhe miq të mirë, sepse jemi të sinqertë dhe të drejtë për drejtë me të tjerët. Jemi gjithashtu të hapur për diskutime, ju e dini këtë. Kjo gjithashtu nënkupton që nëse mbështetesh një herë tek ne, mund të mbështetesh gjithmonë. Kjo është arsyeja pse ne jemi bërë kaq miq me popullin shqiptar. Unë mund t'ju premtoj se tani që kemi këtë çelës, nuk do të vim kur në Tiranë pa lajmëruar më parë. Gjithashtu, edhe ju jeni të mirëpritur në kryeqytetin ton, në vendin ton. Presidenti hungarezë dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës vendosën dhe një kuror në memorialin kushtuar mbretëreshës Geraldine. Ndërkohë Bashkia e Kryeqytetit, me propozim të kryebashkiakut, ka akorduar 100.000 euro ndihmë për rajonin e Emilia-Romanjas në Itali për lehtësimin e pasojave të dëmeve të shkaktuara nga përmbytjet e javëve të fundit. Mjekët toksikolog bëjnë thirrje për kujdes të shtuar gjatë verës nga pickimet e insekteve dhe kafshimet e zvaranikove. Pickimi i mirëmangës së zezë që gjendet në toka bujqësore është më i rrezikshëm. Fermerët të përdorin maska, doreza dhe çizme gjatë punëve në bujqësi. Këshilla vjen nga mjekët toksikolog në Fier, të cilët thonë se me rritjen e temperaturave shtohet rreziku i pickimit nga zvaranikët e mirëmanga e zezë.
helmimi e prej tyre çon deri në rrezik për jetën. Gjatë muajit maj kemi pasur 4-5 raste, po forma të lehta, për arsye se edhe temperatura të ambientit ka qenë të freskëta, të ruhen nga piskimet dhe nga kafshimet, për arsye se edhe vapa shtohet, edhe piskimet, edhe kafshimet nga zvaranikët, domethënë bëhen më elmuese, më të rrezikshme. Më të rrezikshme janë domethënë piskimet nga merimanga. Ka dhe merimanga të cilat kafshojnë, janë merimanga më të mëdha, merimanga e zezë, për shembull, e cila domethënë ndodhet më tepër nëpër depot e veglave dhe nëpër arat. Ato mund kanë rrezikshmëri për jetën. Zonat me rrezik më të lartë janë ato kodrinore. Zona e Frakullit dhe Sakranit dhe Pesanit janë zona më të ashtu, sepse ato kanë edhe më tepër domethënë merimanga dhe zvarani. Vitin e shkuar, sipas mjekëve, nuk kanë munguar raste të rënda për shkak të pickimit nga zvaranikët dhe merimanga e zezë. Mirë, do të shkëputemi për pak, rikthehemi më pas në studio. Mirë, jemi rikthyer në studio në një mbrëmje gala me të ftuar nga bota e biznesit, medias dhe artit. Prestige Home Center festoi 5 vjetorin. Qendra Prestige Home do të zgjerohet, ndërsa do të ketë edhe ulje të mëdha deri më datë 5 qershor. Prestige Home Center festoi 5 vjet suksesi në një mbrëmje gala me të ftuar nga bota e biznesit dhe medias. Kemi 5 vite që i dedikohemi tërësisht arredimit dhe brendeve ndërkombëtare. Në këtë sektor, është festë madhe për gjithë, një gjë veçantë për gjithë shqiptarët është normalisht pjesa zbritjeve, që kemi zbritje deri në 60% deri me datë 5 qershor dhe i ftoj të gjithë që të përfitojnë. Një mbrëmje dedikuar tërësisht partnerëve që përfaqësojnë markat prestigjioze ndërkombëtare. Është privilegj dhe kënaqësi të festojmë sot 5 vite suksesi për kushtimin dhe besimin ndaj qendrës Prestige Home. Për herë të parë në Shqipëri, Prestige Home solli ikonat botërore të luksit me reputacionin më të lartë në industrinë e arredimit. Prej 5 vitesh, mira shtëpi dhe biznesi janë arreduar nga Prestige Home, duke sjellë cilësinë e markave lider në treg dhe standarde të reja në arredim. Prestige Home Center i dha një rëndësi të veçantë zgjerimit të qendrës me një projekt prej 30.000 metër katror, duke e bërë kështu qendrën më të madhe të arredimit në rajon. Prestige Home Center i dha rëndësi uljeve të mëdha deri në 60%, të cilat do të zgjasin deri në datën 5 qershor. Mirë, kemi ardhur në fund, për më tepër njoftë të klikoni në webin tonë abcnews.al për të marrë atje informacione për gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe nëpërmjet valve të radios 105 FM. Në vim do t'jeni me kolegun Ertan Prifti në hapësirën sportive Sport Center, ndërkohë bashkëndajemi këtu, ju qëndroni me ABC.